Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit pa gjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme redaksia e emisionit pa gjurmë do të sjellë një histori nga Dibra. Do të flasim për një të ri. Në vitin 1992, që fatkesisht ka humbur zhollë kontakti me familjen dhe bëhet fjalë për djalin e familjes së Dardeshi. Dhe sot ne do prezantojmë historinë e Gani Dardesh. Regjia do më ndihmoj me pasaportën televizive dhe foton e tij, një foto ku ai ka qenë diku 20-21 vjeç dhe nëse është shëndoshë mirë sot i bie të jetë 53 vjeç. Ky është Gani Dardeshi, dashur miq, i riu nga Dibra, i cili u largua prillin e vitit 1992 drejt Greqisë dhe fatkeqësisht humbi zhollë kontakti me familjen. Ka kaluar shumë vite, janë 32 vite që nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Me mua në studio shtezja e tij, zonja Sabri e Sheu, për shkak se nëna në një moshë madhore, në një gjendje jo të mirë shëndetësore, por dhe për të përballuar emocione në një studio live e kishte të vështirë. Ndaj ka ardhur tezja në emër të nënës së tij dhe unë më njëherë e përshëndes zonja Sabri, e përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit, përshëndetje edhe ju. Unë të falenderoj që sot kam në studio, ku ka ardhur të kërkosh nipin, por ka ardhur dhe në emër të motrës tënde. Po, faleminderit. Si është gjendja shëndetësore e nënës së Ganiut? Faktikisht, nuk e përballon dot. Është dhimbja e madhe që ka. E vërtet. Emocionet normal në studio, unë që jam më e re, kur thonë se kam 14 vite me të diferencë, edhe ma di shpirti se si prezentohem e si flasë. Sepse me të vërtet, atë di që mori gazetarin telefon që të zhvillohet emisioni, direkt, ta mu më janë prej shpresat. Edhe s'ka fajt, 32 vite. Nuk janë pak. Tham jam prej shpresat edhe u po 4-5 ditë që unë jam marrë në telefon, a e sa ta marrë në telefon që i flasë, thot, a isha ati? Në fjallë kujton si u zhvillu e... Jo, më të unë jam sigur që aja sot është duke në ndjekur. Pa tjetër. Është duke në ndjekur dhe unë i uroj dhe shpresoj në nësë Gani Dardeshit që të zbardhet kjo histori dhe pse kanë kaluar 32 vite kjo nën të mësoj të vërtetën çfarë ndodhi me fatin e djalit të saj, konkretisht prillin e vitit 1992, ku njëri 21 vjeçar Dibran me plot ëndra u nis drejt Greqisë. Ai nuk ka qenë i vetëm, ka qenë i shoqëruar me persona të tjerë kur u nis drejt Greqisë. Po, u nis drejt. Ditën e sotme e dashur Sabrie do tregosh gjithë historinë, por më lejo fillimisht të prezantoj një material, një kronikë të shkurtër që ne kemi përgatitur për nipin tuaj Gani Dardeshin, e ndjekim këtë material dashumisht dhe rikthehemi në studio. Zhdukja e mistershme e 53 vjeçarit me origjinë nga Dibra na kthen 32 vite pas. Gani Dardeshi ishte një 21 vjeçar kur vendosi të emigroj drejt Greqisë për të punuar, me qëllim për t'i ardhur në ndim familje së madhe me 6 fëmijë. Me të mbërritur në Greqi, i fundit që e takoi ishte daja i tij, të cilit i kërkoi një punë, por ky i fundit nuk mundi t'ia siguronte. Në të tilla kushte, ai u largua për të kërkuar punën që kaq shumë dëshironte ta gjente, por fatkeqësisht nga ai moment i riu shkëputi çdo kontakt me familjarët e tij. Kur kaluan 7 vite nga zhdukja e tij, në familjen Dardeshi u ndez një dritë jeshile për djalin e humbur. Një fëmijë i tyre kishte takuar dy zonja nga Kosova, të cilat pretendonin se kishin dieni për vendodhjen e Ganiut. Sipas tyre, Iriu kishte emigruar në kontinentin e largët, në Amerikë. Ky ishte informacioni i vetëm i cili mbërriti në familjen e Ganiut. Gjithashtu, as emrat e dy zonjave që dhanë këtë informacion nuk u mësuan dhe kështu pista e Amerikës mbeti enigmë. Edhe pse kanë kaluar plot vite nga zhdukja e Ganiut, familja Dardeshi nuk kanë rreshtur kurrë së kërkuari të riu në asaj kohe, i cili sot ka mbushur plot 53 vjeç. Kjo është historia e Gani Dardeshit, 53 vjeçari nga Dibra, dashur miq, ai sot është 53 vjeç sepse kur humbi kontaktet me familjen e theksoi ka qenë një djalë shumë i ri, 20 për 21 vjeç. Sot kërkohet nga e gjithë familja, kërkohet nga tre vëllezërit, nga dy motrat, kërkohet nga nëna e tij zonja Barie dhe fatkeqësisht babain, zotin Hasan Indieri, është larguar nga kjo jetë para 4 viteve pa marrë asnjë lajm për të birin e tij. E dashur Sabrie, babai është larguar Ganiut përpara 4 viteve nga kjo jetë. Po. Me dhimbjen e madhe që... Me dhimbjen e madhe Odeta që nuk i dilte shpirti. Për të birin. Për të birin. Momenti që sot në fal ka dhënë shpirti, i kanë nxjerr foton e Ganiut për para, që ja kanë vu për para edhe atëhere. E dhimshme. Shumë. I vendosën foton e djalit që... I vendosën foton e djalit që ka dhënë shpirt. Kam qenë unë aty prezent. Imaginohet të shise... Dhe këto janë historirat
te të dhimshme të familjeve shqiptare që kanë në ato vite fëmijët e humbur dhe fatkesi për këtë familje, për familjen Dardeshi të motrës tuaj. Motra ronë me shpresë, po e shofë që po i humë shpresat e shkreta. Më thot di, thot paktën edhe i vdekur, po ta di një sinjal se ku di që e qaj për të vdekun. Po jo. Sa vjeç ka shkuar zonja Barie? 76. 76 vjeç. 76. Dhe për vite të tëra që e pret që nga moment mund të trokasi dikush në derë, por ajo pret fatkesisht. Asnjë lajm, odet asnjë lajm. Që kur ikin në të dishin... Dhe ndalemi këtu, zënja Sabrie, prill 1992, një piju a Irina të ko, në nësit të largohi dre shtetit grek, si që ka bërë pjesa me madhe e rinis shqiptare në ato vite. Hapja kufinve bëri që shqiptarët të largoheshin, sidomos në shtetet Qin, Greqi dhe Itali, janë dy vëndet që edhe sot ka numin më të lartë të shqiptarëve të humbur. Të humbjeve shqiptarëve. Në dhe të dyshin, ishte ushtarë. Ka qenë ushtar në atë kohë nga një, po, dhe ka qenë një djalë shumë bukurosh, shumë i bukur. Po sa i mirë me... Dhe këto foto që po shikojmë... Sa i mirë ka qenë dhe si njeri, them që ma të rëstime, unë atëherë i kam pasan, gjë, bau për këti se këtë e ke më të saktin. I djalë i edukuar, i sjetë shumë? I djalë shumë me kultur... Sa... Normal, kalamajt e motrës duhen, kush nuk ka, nuk e di që sa shtu, se duhet si tut. Unë i du me shpirë dhe këtë... Në të dyshi ishte ushtar, erdi, iku njerë, një muj, por në erdi... Ku e bënda ushtrinë atë ko? Iku prapë ushtar, se di me thënë drejtën se qarë... Ka njëtuar në Dibër? Dibër. Konkretisht në qëfar mëndit të Dibërës ka jetuar? Ashtë një fshat Begjunec. Aty ka jetuar? 10 minuta me Peshkopis, me Peshkopin. Aty ka jetu. Le të themi në të dalë të Peshkopis. Në të dalë të Peshkopis, aty ka jetu. Iku, por në një muj, iku me vlatim, si fillim, një muj, erdhen, por në një muj, erdi, iku prap ushtar. Vazhdoj prap shërbimin ushtarak. Ka qeni detyrushëm në ato vite, shërbimin ushtarak. Ishte detyrushëm, po ishte fillimi demokracis që nuk u thoshin gjë se u ike erdhe në shkope. E ne përgjysëm ushtrin. Ashtu, dyherë... Pra, ka qenë dhe herë të tjera, le të themi, Gani dhe Greqi? Edhe dyherë tjera para. Duke shëndruar me periudat të shkurtra, një muaj. Një muaj, para herës fundit, edhe dyherë tjera. Vinë mbaroj shërbimin ushtarak, u këthin shpi, as dy javë nuk ndeti. Kur mbaroj shërbimin ushtarak dhe kreu? Kur mbaroj shërbimin ushtarak e kreu, edhe dy javë nuk ndetin shpi, ta mon dy javë, hiku prapë. Vendosin që të largohi sërish drejt Greqis? Hiku prapë. Ka qënë prill 1992. 92, ishte punëtor, ishte i shkaft, ishte atëm, edhe motra atë ditë që diskutum që më foli gazetari. Më vinë kishtë, se nuk qenë një i humë, me i fjale, ke parasysh nuk qenë një i paditur, një i që të humët. Idealizgjuar, një shkaft. A i është njësur i vetëm e kësh njësur? Kur unë njësë... Për herë të fundit, plasim, që unë i kontaktet, po... Që unë i kontaktet është njësë me kunatin ti. Me kunatin tuaj, po, me kunatin tim. Edhe a i ri besoj ka qenë atë ko? Më i madhë. Më i madhë në moshë se ka një. Më i madhë në moshë, edhe kunati... Dy persona kanë qenë, apo edhe personat të tjerë? Ka pas edhe tjerë. Ka qenë një grup të rinjë nga Dibra? Ka qenë edhe një tjetër që fatkesisht edhe a i ka vdek të shi, për vdic në Greqi, jo... Edhe se humbin ato vite, e kuptoj. Nuk është se humbin ato vite. Edhe temi një grup shqiptarësh nga Dibra që vendosën të nisëshin drejt Greqisë. Ganiu njifte kunatin tuaj që... Kunatin tim edhe ato një fshati tjetër që ishte. Edhe bashkëshatarin e ti. Tre ishin këto që ishin grup. Po? Janë nis, ka punun Trikalla. Kanë mbritu shëndoshemir. Kanë mbritu shëndoshemir. Pra ata kanë mbritu shëndoshemir në Greqi dhe janë vendosur në Trikalla të Greqis. Sepse flasim për vitin 1992 dhe ka qenë 91, 92, 93, pse jo dhe 94, kanë qenë vite të frikshme për shqiptarët që kalonin kufirin. Ikshin maleve. Një pjesë e mirë është e dhimshme, por është e vërtet, një pjesë e mirë janë vranë nga Ushtria Greke, që ruani kufirin. Por këta kanë mbritur shëndoshë mirë, kanë mundur do të kalonin kufirin. Ka punu. Dhe janë vendosur në Trikalla. Po, kanë mbritur shëndoshë mirë, kanë punu, ka punu një muj, po kunati im, kishte nusën 7 zanë për e parë mbas 6 vitesh edhe kthehet shumë shpet. Qëndron pak muaj. Pak. Dhe kthehet. Kthehet. Të shi, ki i jep pasaportën e vetë. Plasim për Ganiu. Ganiu i jep pasaportën. Që kështë marë pasaportën e vetë, ku ka vajtë në Greqi. Po, kështë pasaportën e vetë, ja e pasaportën, e kam unë pasaportën shpi edhe sot, pasaportët asaj kohet, të vogla. Vjetra të vogla. Ja e pato edhe i jep 10... Disa parane, të themi, drami ka qenë atë po. Drami asaj kohet, i jep lek, edhe i thot, qoja vlajt. Në familje, po. Tja qështë u fiku, thot, vlajt madh.
pasaportën edhe ato lekët. Thotë, unë nuk kthehem kaq shpejt, unë do heci. Do vazhdoj të punoj. Do vazhdoj të eci, thotë ai. I thotë me një fjalë që kthehet kunati, i sjell te unë. Ato ja i dërzoi unë ku ishte për t'i çu edhe e dishim që është në punë, se s'kishte në atë kohë telefona e kontakte që lidheshin. Ka qenë vitet e para dhe ka qenë shumë e vështirë komunikimi i familjeve me fëmijët që kishin emigracion. Por kunati juaj u kthye në Shqipëri sepse qëndroi pa kohë, sepse gruaja do të sytë njëhet fëmijë, por ai bashkëfshatari qëndroi me Ganiu, se ishin tre, le të themi. Ishin tre, u shkëput Ganiu edhe nga ai. U shkëput. U shkëput nga ai. Po çfarë i kishte thënë kunati të ndo qëndronte në Trikalla, të vazhdonte të punonte apo do largohej në një vend? Do eci, i kishte thënë. Pra, do shkonte në një vend tjetër të Greqisë, le të themi. Po, siç duket s'kan pas edhe punë atë për momentin që të punojnë më tepër. Çfarë kishin gjatë asaj? Pambuk. Në Pambuk. Pambuk. Pra atë një muaj që kishin qëndruar. Nga aty i shkon në fshat tjetër, Larisa. Në Larisa. Në Larisa. Pra nga Trikallaja i mbëri në Larisa. Mbëri në Larisa. Si mësua aty që a i mbëriti në Larisa? Mbëri në Larisa atje një qunë gjaje imi. Që ki i bite daj. Shkon po? Këtë daja, ki shkon. Edhe e pyt, ka pun këtu që të punoj aty. A ishte më i matë në moshe dhe aj. Po edhe aj ka humjetën 63 vjeqë dhe aj ka vdekë. Fatkesisht. Fatkesisht. Po, gjithësi ju keni marrë informacionin në ato kohë, nga i, po, që erdi, po, ka shku në... Në Larisa, se të janë informacionet të sakta, i keni marrë nga njërzit... Po, këta janë, nuk janë si ato që trillohen kotë. E qartë, pra ndaj po ju pyës. Shkon edhe i thot ati, i thot, nuk ka punë këtu, thot. Nuk ka punë këtu. Ndajet edhe me to, edhe... Sepse i bie që në prill, a i është ndarë me kunatin me tuaj, kunatin. Ka vazhduar në Larisa, to. Ka takuar pjesëtari tjetër Dajën. Daj, bi, daj, se ishte gjunit gjajës tim. Kushuriri, ta thuen familjarin tuaj, to. E ka takuar, e ka pytu nëse ka punë në Larisa, i ka thënë jo dhe është larguar. Është larguar. I kishte komunikuar se ku do shkonte? Jo, asni, si ka thënë aty ma, asni... Se pra ku... i do vazhdojnë dhe le temi rrugën për një rrug. Të gjetur punë në Greqi. Po, pra ishte një rrugë pa... Pa drejtim se ku duhet, ku do dilte. Nuk ishte një pikë referimi një pik, ku do shkonte. Një pikë që pritë të dikush, apo që kishte një pun, ishte... Por, ky, le të themi, është informacioni ose gjurmët e fundit. E fundit. Nga Larisa, për... që unë bizhoj kontakti me ju Gani Dardeshi. Për ne, po, për ne, cakta, këto janë gjurmët e fundit. Pas nga Larisa, e Greqis, dhe i bjetë ke qënë diku prilë ose majë 1992. Për pas nuk djetë qëfar rrugë ndoqi, ku shkoj në Greqi, dhe qëfar ndodhi me fatin e ti. Por, për gjatë kësaj periude, ka ishte gjatë, 32 vjeqare, nuk po adin e thashe themeve, informacione që kanë ardhë dhe nuk janë verifikuar asë njerë nga familja juaj. Po, këto që i kemi në gjuhë kanë qënë gjitha pa... Pa një bazë konkrete. Pa një bazë, pa një... Por, qëfar thuesh në këto informacione? Këto informacione të shim bazë sa vitesh, se di eksakt se sa vite që e, po, bazë sa vitesh, vinë dy zonja nga Kosova për të bë ligjan për Shkopi. Po. Të shikto gjoja, se ta lem gjoja, nisem për në fshatë, për bëgjunec, që të shkojnë t'i thonë një informacion Hasanit, Rahmet. Babajtë. Babajtë, ndjes pastë. Pra, Ganiut, këto zonja nga Kosova, dy zonja nga Kosova, kishin një adres, le të themi të shpisë Ganiut, dhe do shkojnë atje për të dhënë informacionin. Për të dhënë informacion. Fatkeqësisht, i takon një nga fshati atje në rrugë, edhe e pysin këta ku o fshati, se të shi normal që edhe ato ishin tardë me nuk. Po. Edhe ki rrugë, thotë, po ku po shkoni, thotë, po të shkojmë ke filoni, që ti themi që aje e di që qunin e ka të humon, po quni jeton në Amerikë. Bëjtjel, për qëfar viti këj informacioni? I këture dy zonjave që kishin marrë rrugën, së është pak edhe habiqme, dy zonja, shqiptare nga Kosova, të marrë rrugën dhe të shkojnë enka së të fshati, për të vajtë në familje... Po, vinë për lejqan për Shkopije dhe shkojnë... Po, shkojnë lajmi gjoja. Do të thotë që kanë patur diçka? Bëjtjel, për qëfar viti? Po një... Paka shumë, nëse të kujtohet. Flasim, para vitit 2000 apo pas vitit 2000? Po mund tjetë pas vitit 2000. Pas vitit 2000? Pas vitit 2000. Pas vitit 2000? Pas ca vite shë është ajo. I bje, afërsisht, pas 8-10 viteve nga humbja e Nipit. Nga humbja, po. Të dy zonja, por më rritën të kështëpia e Ganiut? Jo, i këthin rrugë i shatari. Po pse? Po pse. Do shkët i themun. Edhe nuk u mori as adres, se kush jeni ju, as emër, as adres, as... Një numër telefoni? As një numër telefoni, as një gjë, do shkoj t'i themun. Një farë mënyrë ju pas ka prishur punë,
bashkëshatari. Jo, ka prish pun, pa i po të ketë qënë e informacion që është nisë për atje, a i ka bë krim, jo pun, se të shi leqë shkojnë pun të vetë, ose po të je që njeri të jeshtë ta mamë të i thuj, kush jeni, nga vini, atë nga Kosova e ka thonë, a i gjoja, po një numër telefoni, një adres, ku rini, po qoj mërë qoj e takoj me familjen, pse i këthe në rrugë, nuk e... Dhe ky bashkëshatari mbriti në shtëpin e Ganiu, takoj Hasanin, babajin e ndjerë të ti, dhe i tha që dy zonja i takova. Dhe i takova, po për kush janë këta zonja, ne unisëm kërkim direkt, unë, vetë, tezja. Shkuat në ligja, më base mos i gjenit atje? Po, qarem një do kërkëshke ligjat, ligjat e pishkopis janë plot, s'da asë një detaj, asë një emër, asë një që. Sepse që nga një informacion gërgja i rëndësishëm që ato kanë dashur t'i api lajmi që djali të mbe... Po të ishim taku me to, do ishte më... Normal do ishte informacion të mamë. Pra, ato dy zonja, që fatkesisht nuk e takuan as njerë familjen e Ganiut, kanë të reguar që djali t'yre Ganiut jeton dhe është në... Në Amerikë. është shtetë bashkuat Amerikës. Se si, o, se si, son i zote di, se aj lajmë që... Që ngelin rrugë. Është rëndësishme shumë. Është rëndësishme që në këtë momente e dashur Sabrien e të bëjmë thirje, do shtatë të dy zonja, mund t'jen duke në ndjekur, mund të ndjekin emisionin pa i gjurë në kanalin YouTube, dhe shikojnë historin e Gani Dardeshin dhe me njerë bëjmë lidhjen. Na japin një informacion është... Të na japin informacionin, që ta theksojmë dhe njerë, pas viteve 2000, 2002, nuk jemi të sigurt, dy zonja nga Kosova, të cilat kanë qënë në ligja në Peshkopi, kanë patur një informacion shumë të rëndësishëm për Gani Dardeshin, që sot i bjeti jetë 53 vjeç, i cili rezultoni humbur për familjen e ti që prej prilli të vitit 1992. Dy zonja që ishë njësur drejt fshatit, ku jeton dhe familja Gani Dardeshi, do jepë një informacion të rëndësishëm babajt nënës, të ndjerit Hasan dhe zonjës Barije, se djarit tyre ndodhë është shtetet bashkuat Amerikës, për fatkesish një bashkëshatar që i ka takuar në rrugë, ka marrë këtë informacion dhe i ka thënë zonjave që të vazhdoni rrugën se do ishte ai që t'ia përcillte. Por vetëm ka që mësua dhe asgjë më shumë. Do shta zonjat kanë jetuar në Amerike, kanë takuar Ganiun, ai ka treguar historinë e tij që s'ka kontakte. Po ku i dihet tash? Nuk dihet se çfarë ka ndodhur. Po inshallah këto dy zonja na ngjojnë na ndihmojnë. Është e rëndësishme. Unë uroj dhe shpresoj e dashur Sabrie që ato dy zonja të jenë duke na ndjekur dhe të na telefonojnë për të mësuar më shumë informacione. Shpresoj edhe unë pa mas shpresoj, po edhe sikur edhe privat na lajmërojnë, na kontaktojnë, na telefonojnë, ti takojmë, marim informacione, edhe sikur të mos japin sinjal këtu, shkojmë i kërkojmë. Po, edhe pas skuintave, rëndësishme që të mësohet e vërteta dhe... Marim një far drejtimi, një far... Do ishte mrekullia me madhe në familjen Dardeshi nëse do zbulosh një gjurë me Ganiut në shtetë bashkurat Amerikës. Oh, më jadeta. Në ato vite, kur erdi kjo informacion, ndjeri Hasani dhe zonja Barije? Ishin me një farë shpresë, se të që prapi mbate, i ke parasysh një farë gëzimi, se gjoja si kur, do dalje, po prapë, që e fort gëzimi i shkurëtër, se nuk u verifiku asë një gjë. Jeni munduar të bëni kërkime, kur themi ju e kam fjallën dhe për motra dhe vlezë gjithë familja, duka ardhë kjo sinjal nga shtetë bashkuat Amerikës, se nuk u tha asë vëndi se ku. Nuk e gjithë do të Shqipëri me që pa adres jo në Amerikë që... Nuk keni mundur do të verifikoni asgjë, fatkesisht. Asgjë sinjal tjetër s'kemi. Sepse ti e përshtypjen që zonja Sabrie Gani Dardeshi nga Lamia ku umbi gjurëmët e fundit ka vazhduar rrugën dhe mund t'jetë larguar në këtë kontinent të largët. Mund këtë në britu në shtetë bashkuat Amerikës. Mujë t'ishte një të deta edhe si kur... Edhe po të në ndigjoj se të shiaj 53 vjeqë, unë jam 63 tezja, nuk jam edhe jam me zonja përshamu që dishme me orientu, me kontaktu, me se sot të shi këto që i përdorin Facebooket e këto që... E qartë. Del një... Kërkom bje emrin tonde dhe del dikushi. Është e vërtet, është e vërtet. Në të qitën e sekondës ka platforma, tani jetojmë në një teknologi shumë të avancuar. Ka jo, prapikrisht të shi... Nga familja dhe mund të shkruash. Mirë, po, kjo që na i prejtë shpresën më tepër, për shemë që... Unë jam e sigur që motra dhe vlezi kanë hyrë në Facebook, kanë kërkuar me emi Ganiut
dardeshi apo në rrjetet sociale Instagram çfarë janë, kanë bërë kërkime po nuk kanë gjetur. Tjetër, po të them një që goca e çun e vllajt të madh të Ganiut, është e vogël se e kam pas. Mbesa le të themi. Mbesa e Ganiut, i më tha çun i motrës, më tha të fiku. Ai di sa më tha Tezë, tham tha Alda. Tha sa tha. Ai di tham tha babi si do e bëjmë, do e rregullojmë këtë punë. Është klas 3. Po si do e bëjmë mor bab? I kishte thonë do shkojmë ta marrim Greqin, po i kishte fol italisht mbar. Do e kërkojmë Greqin mbar i mendja sa e fëmije, me një fjalë që e qartë për të edhe, kërkuar në çdo cept aty shteti me shpresën. Do e kontrollojmë mbarë, do e gjejmë gjatë i kishte thonë. Është bërë ndonjëherë denoncim në policinë greke nga ana e familjes aty ku ai realisht humbi, pavarësisht se sinjali pas 10 viteve nga humbja erdhi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ju dini që gjurmët e fundit të tij janë nga lamia e Greqisë. Është bërë një denoncim në këtë shtet? Jo. Nuk është bërë. Vllai mat jeton në Itali. Shumë vite për shkakun. Nuk, jo, nuk e kanë bë atë hap. Nuk e kanë bë atë hap, por që denoncojnë policive. Unë në të momente të bëjnë një thirje e zonja Sabrie për të gjitha audiencën e Report TV dhe emisionit pa gjurmë, gjitha ta që janë duke në ndjekur dikush që mund të këtë njohur Gani Dardeshin nga Dibra, 21 vjeçar në vitin 1992 që humbi zhvillim kontakti me familjen, prillin e vitit 1992 nga lamia e Greqisë, kanë kaluar shumë vite të dashurmish dhe nuk janë pak, janë 32 vite, dhe nëse është shëndoshe mirë, ndodhe diku, a i është 53 vjeqë. Nëse dikush e nje ka informacion, është i lutur qoftë anonim të lidhet me studion e emisionit pa gjurmë, vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund ta shkruani edhe në faqen tonë Facebookut pa gjurmë Reports TV. Dërkohë dua t'ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve. Fatmirësisht Shtetet Bashkuara të Amerikës ka shumë shqiptar, aty janë krijuar dhe komunitetet e shqiptarëve. Uroj dhe shpresoj që të ndiqemi në kanalin tonë YouTube nga shqiptarë që jetojnë në këtë kontinent, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dikush që mund ta njohë Gani Dardeshin, por gjithsesi nuk kemi të sigurt a e mban sot ai këtë emër. Po, sa jo s'dihet, se në Greqi i ndryshoshin emrat gjithë. E vërtet, një pjesë e mirë e shqiptarëve që emigronin në Greqi për shkak të fesë, detyroheshin të ndryshonin emrin. Bëheshin lloj-lloj emrash, nuk e dim. Por ata që mund ta njohin të histori, unë jam e sigurt që do na telefonojnë. Po, ndryshim ka foto e normal, po pak ka shumë. Foto kur ai ka qenë 21 vjeç, sa ka mbaruar ushtrin. Ajo foto tjetër regjia, sepse kjo foto është pak jo e qartë këtu. Mastoponi, kjo është fotoja më e qartë. Mund tjetë edhe më i ri se 21 këtu, mund tjetë edhe më përpara. Më i vogël, mund tjetë edhe 19 vjeç, nuk je sigurt. Edhe 18. Ajo që është me shkresat është e pasaportës, ajo që është me. Kjo është një foto pasaporte, besoj. Kjo, 18 vjeç. 18 vjeç ka qenë. 18 vjeç. Në këtë foto, ndërsa sot, nëse ai ndodhet diku, është shëndoshë mirë dhe uroj me zemër që mos këndon asgjë e keqe me fatin e Gani Dardeshit. Ai është 53 vjeç dhe padyshim që imazhi i tij ka ndryshuar. Ka ndryshuar. E dashur Sabrie, nëse do të dëgjonte dhe vërtet ai lajmi që mbriti pas vitit 2000 në familje që ndodhet në Amerikë, dhe ashtu mund të jetë, e urojnë të jetë ashtu. Do, zoti. Nësa i do të dëgjonte në emër të nënës, do shta amaneti që la baba i ti, në emër të gjithë familjes, qëfar do i thoshe sot, Ganiut? Qa do i them, Odeta, qa do i them? Shpirti Tezës, qa do i them se Tezja e ka vujtë më shumë se... Humbjen e ti. Do i them që nuk i prishet jeta e vetë. As nga nëna që është gjallë, as ka vlezit, as ka motrat, se gjithë janë shnoshë mi, gjithë me drejtimet e veta. Ai ta vazhdoj jetë në vetë. Vetëm një sinjal që jam këtu, edhe nona, kur thonë të desi e qete, e di që e ka gjallë, se nuk i kërkoj mas një gjëtë. Se babaj u largua me një plagë të madhe, babaj, një brend. Babaj i ku me plagën ati që të thash, pa i nëzirë foton nuk i dikte shpirti, qa do ma ta e për mo që është, nuk i prishet jeta e vetë. Vetëm një sinjal thjesht. Tezja që e deshte shume dhe unë e kam dasht pa mas, erdin për Shkopi para se të largohet, ishte herë fundit që iku, 3-4 ditë para se të largohet. Edhe më shef, mu me një qanë të asaj kohë, Tezja në të vetën së në qitet për Shkopi se kisha ta mam me timën. O, tha qa Tezja e kam unë, me qa qanë të e kam Tezën. Tezja sa të shkoj, tha, kur dhvi, tha, një qanë që të mos e ketë kushën për Shkopi. Tezja ka ndru qanë të pa mas,
Kjo është kujtimi letemi i fundit nga një pijuaj. Me to që s'kam folë më asë një fjalë, nuk presim asë një gjë, vetëm një sinjal. Jam gjallë, jam filon vend, edhe në qëtësojt shpirti. E uruj me zemër, për gjithë familje, ndardeshi që zbulohet kjo e vërtet, a i tjetë shëndoshe mirë, të ndodhët diku, ne prezentuam sot historinë e Ganit Dardeshit, me shpresën që do marrim ndonjë lajm, ndonjë informacion, zilja e telefoni do bjerë ditën e sotme në studion e Sonit pa gjurm, ne do mbetemi bashkë në kontakt për gjithçka. O, sotim. Falenderoj, të falenderoj, zënja Sabrie. Falenderoj, Odeta, falenderoj ju. Mirë dashumish, me historinë e Gani Dardeshit, këti 53 vjeçari Dibran të humbur fatkesisht që për vitit 1992, ne kemi ardhur në fund të kësaj pjesë të parë, do të kalojmë në reklama, rikthehemi shumë shpejt bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori. Mirë dashumish, jemi rithyer bashkë në pjesën e dytë, ku në këtë pjesë të dytë do të sillim një tjetër histori, një histori që vjen nga qyteti i Kavajës, do të flasim për familjen Sina. Me mua në studio kam mbërritur 40 vjeçaria nusja e kësaj familje, Irma Sina, e cila është nëna e tre fëmijëve të mitur, ku së bashku me bashortin e saj Afrimin jetojnë në kushte të vështira në qytetin e Kavajës. Unë do ta përshëndes më njëherë zonjën Irma, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ke ardhur në studion e emisionit pa gjurmë për të rrëfyer jetën tënde të vështirë që ti po kalon dhe problemet që po has dita ditës. Po. Dashur Irma, përpara se të nis intervistën me ju për të kuptuar çfarë ka ndodhur në familjen tuaj dhe pse keni përfunduar në kushte të vështira, duke ditur që ju sot jeni mosgaboj 40 vjeç, po. Por bashorti është 34. 34, është disa vite më i vogël. Po, është 4 vjetë më i vogël. 4 vjetë më i vogël. Ti do nga të rëgosh ditë nësot me pse ju, me 3 fëmijët e mitur, keni përfunduar kështu, në një shtëpi të rënuar, që rezikon nga momentin në moment a i tavan të shëmbet, dhe jeta e 3 fëmijëve të mitur, fëmijëve të tu, është në rezik së bashku me ju dhe bashkëshortin. Por, fillimisht, me lejo të prezentoj një material të shkurtër, një material që ne kemi përgatitur për familjen tuaj, dhe më pas, rikthehemi në studio për të dëgjuar historinë e kësaj 40 vjeçare. Irma Sina është një 40 vjeçare nga Gjirokastra, e cila pas ditën e sotme do të rrëfej peripecitë e jetës së saj, unjo me bashkëshortin Afrimin nga Divjaka 15 vite më parë në përmjet telefonit, edhe psa i është 6 vite më i vogël, kjo gjë nuk e pengoj as pak çiftin Sina, të cilët pas 4 muajsh vendosën të bashkjetojnë në qytetin e Sarandës. Pas pak kohësh, Irma mbeti shtatzën dërsa në jetë erdhi djali, ndërsa bashkëshorti mundohej të fitonte të ardhura për të siguruar jetesën e familjes, Afrimi arrestohet pasi ishte përfshirë në trafiku në lëndve narkotike. Ai u dënua me 3 vite, 8 muaj heqje lirie. Përgjatë këtyre viteve, Irma si duaj që të bënte rolin e nënës dhe babait, ndërsa punonte dhe mbante djalin. 8 vite më parë, kur ishte në moshën 6 vjeçare, djalin e madhe zuri korendin, ndërsa për këtë arsye, ai ka shfaqur shenja agresiviteti, sjellje jo të mira, por për shkak të pamundësisë ekonomike, prindërit nuk kanë mundur ta vizitojnë. Gjithashtu, 14 vjeçari ka braktisur shkollën, ndërsa konsumon edhe cigare. Pasi krye familjari doli nga burgu, në jetë erdhën dhe 2 fëmijë të tjerë, ndërsa sot çifti Sina janë bërë prindër të 3 fëmijëve. 5 pjesëtarët jetojnë në një shtëpi të rënuar në Divjak në kushte mjaft ekstreme. Kjo është historia e dhimbshme e familjes Sina, dashurmish, ku nëna Irma së bashku me 3 fëmijët e mitur dhe me bashortin e saj Afrimi jetojnë në kushte të vështira. E dashur Irma, unë do ta nis historinë e jetës tuaj me shumë vëmendje do ta dëgjoj dhe gjithnjë me shpresën që zëri juaj të dëgjohet nga kjo studio, nga të gjitha institucionet e vendit nga ju vini. Ju sa vite martesë keni bashkë? 14 vjet. 14 vite. Po. Sa vjeç ke qenë kur je martuar me 24? 24 vjeç. Ka qenë një njohje me mbledhësi, me dashuri? Jo, me dashuri, me telefon, me anë numër telefoni. Si jeni njohur, do me thënë? Me një numër gabimisht telefoni, dhe unë njohëm, kështu dashuri pa shikim me vjen. Pa u parë me njëri tjetrin. Ti jetoje në atë kohë? Jetoja në Libohov, të Gjirokastrës. A, i vini nga Gjirokastra? Po. Ti 24 vjeçare nga Libohova e Gjirokastrës, dërsa Afrimi nga Kavaja... Nga Qerma, nga Qerma Shkumbini. Qerma? Po, jo në Kavaja, në Qerma Shkumbini. Të Divjakës. Të Divjakës. Po. Qerma e me Lushnja. Po, Lushnja të Burgu. A, që është afër Divjaka, okej. Po. Sa vjeç ka qenë atëherë Afrimi? 20. 20 vjeç. Po. Ti 24 vjeç. Po. Ndërko, ju njohët
ishe ti që i re numrit? Unë i re gabim numrit dhe doli pozitiv. Dhe doli pozitiv? Po. Sa bukur e the. Mirë, më vjen mirë që ke një histori dashurie që i afër me bashortin të do dhe keni dashurin për pos gjithë kësaj që ka ndodhur. Ti i re gabimisht dhe a i të doli pozitivisht. Po. Dhe si vazhdoj kjo njoje mes... Pasi u ndoj një fest në Libohon, që quat festa e gushtit, takim brezër me fjallë, a i erdi. Por pse ju nga jo telefonatë filluat pasaj të flistit, që në mesajën njëri tjetëri? Po, flistit mesajën, me telefon, po... Po, ishe ti që e gacmove e para, po a i? Unë e gacmova, unë. Isha unë e para që e gacmova. Dhe në ti e pas ke përpozuar, ti i ke kërkuar dorën për martes. Por a i të tha po. Po. Po... Unë ja thash këshu i sorin, që më njofëm jam e shkurtër, që nëse dhe mësuar, jam 24 vjeqë. Dashuria, tha i, nuk një moshtë. Jam 24 vjeqë dhe jam, si kështë thënë? Jam e shkurtër, thash, nuk jam e gjatë, nëse dhe mësuar, që i thash që... Për trupin, për trupin, për gjatësin tënde, që je ishe e shkurtër, po? 1.25 me vjellë. Po, se në atë kohë nuk flisje do të me kamër, vetëm në përmjet telefonit. Për shkronit njëri tjetëri në manë të telefonit, po? E tha, nëse dhe mos kemi lafën. Jo, tha i, dashuria nuk një moshë. Mirë, shumë mirë, thesh. Pasaj e erdi Libohov, unë njofëm, ndëjti një natë aty të mu. Si ka qënë takimi parë? Ndëjti aty të mu një natë. Erdi në shpinë të ndë? Po. Dhe më dhe që ditën e parë që ti u takove me të, pas një, sa kohë folët telefon bashkë, sa muaj? Kishim 4 muaj. 4 muaj. A i erdi pas 4 muajve dhe të takoj në vendlinjen të ndë? Po, në Libohov. Si ishte a i takimi parë? Se ti flisi me njëri 4 muaj, kishërën në dashuri? Kishërën? Dashuri pa shikim për? Dashuri pa shikim. Kishërën në dashuri pa shikim, si që thua i ti, dhe kure pe për herë të parë imajin e ti, dhe a i të pa ty, dhe mësi ishte a i reagimi? U të rëndit a magnita në shikimi. Le të themi që kure pe ishte dashuri me shikim të marë pasaj. Po, e pa është për mirë. Edhe më pa mirë. Ti eftove në shtëpi? Po. Por prindit e tu si e pritën, familia jote? Shumë mirë, se babi e dinë dhe faktikin, se ta ne ramet këtë babi bënd 10 vjeqë këtë dhek. O, më vinë ka keqë, ngushullime. Pra, gjatë kohës që ti flisje dhe të themi, familia e dinë që ti po shkruaje dhe po flisje me një djallë. Po, babi e dinë dhe. E kishe sinjalizuar familja? Mami nuk e dinë dhe. Por si? Babi e dinë dhe. Ke pasu mardhën dashuri dhe shumë, po nuk e kam parë. Ke pasu mardhën ngushtë me përbaj? Po, po, pa tjetër. Që i ke tërguar, se zakonisht vajzat janë lidhura me nënën, por ti ke qenë lidhur me babaj dhe ja ke tërguar babaj. Që kam rënë dashuri me një djallë. Dhe qëfar të tha babaj? Të vim të njofim, të vit të njofim. Dhe si e priti nëna dhe babaj kur a i erdi? Shumë, shumë ja. Dhe më pas, qëfar ndodhi? Më pas u njofim, më mori në Saran, se punon në Saran dhe një atë ko, ndetim 4 muaj. Por familjen e ti? Familja të gjek ishte këtu në qërë. Jo, erdi familja të takoj, dhe më to, si që janë traditat e tona që vinë, kërkojnë dorën, bëhet fejesa. Jo, nuk u ika me fejesu, në direkt me mori në Sarandë e një, erdi familja dhe ika direkt në Sarandë. Ike, fillove direkt bashketesën pas 4 muajve. Po. U shgënjeve? Se 4 muaj është e pak, koha për të njohu një djallë. Nuk u shgënjeva. Dhe më vjen mirë. Nuk u shgënjeva se aji ishte më donde me fjallë, dhe njësa të funin ati në Sarandë. Ishte personi i ëndrave të tua? Po, atë që prisja. Më vjen mirë kjo gjë. Pra, gjithçka që aji të kishtë thënë në telefon, ishte e vërtet. Ishte e vërtet, po. Nuk të kishtë të gënyur në asë gjithë që të kishtë të rëguar për vetën e ti. Ju e njësë tjetëm në qytetin e Sarandës, fillimisht. Po, ndetim 4 muaj aty. Ka qenë sezon plajji, besoj, që keni punuar. E, ka punu buri, jo. Po, dhe ti mbetë 7 zënë. Po, ngella 7 zënë atje, 4 muaj, pasaj ande i ka në qërë merë dhe këtu. U ritheve në vendlindjen e burit në qërë. Këtu linda qunin. Po, si ka qenë jetesa juaj se në qërë, aty të shtëpia e bashortit? Ja, si që shikoni me, këshu. A i të kështë të rëguar që jetonë dhe në Varfëri? Po, po, pa tjetër, pa tjetër. Ku të jeshtë ti, do jemë lëmën i thoshin, nuk kam pretendime farë. Po mirë, a i një djali rriti, një vajzere që keni punuar, pëse ja keni dalë në banë, do me thënë, pëse keni përfunduar kështu? Po me atë rokë që minim ne, me 10.000 lek nuk bëhen shpia të rëmë. Edhe tani për bilen nuk bëhen me 15.000 lek ditë. Shpia. Ti jetoj e vetë me burin, apo jetoj e dhe me... Me burin dhe me vjerën dhe me vjerën. Me vjerën dhe vjerën. Po, edhe kunatin, kunetrit. A, ka qënë dhe vlezrit e bashortit? Po, si, pa tjetër. Si ka qënë jetesa, se pas këni qënë këtë familje madhe? Vjera ime më donde. E doje, e kisha si 92 me vjerën. Pra, ti nuk e pasu asë njerë probleme? Asë njerë probleme. Me familjen e burit? Jo, jo, me familjen. Vetëm thjesht duhet, kjo është Varfëria për një shpëri për kalamajt. Tani jetoj me burin, me tre kalamajt. Vjeri, vjera... Janë në Itali. Kunetrit janë martuar? Po, janë në Itali të gjithë. Kanë ikur që të gjithë? Po, po. Dhe ti
Gjatë 14 viteve martesë, kësë jenë jetë 3 fëmijë. Po. I ketë mitur të 3. Po. Djalë, vajzë, shfarit... Djalë i malë është 14 vjeqë. 14 vjeqë. Goca 10 vjeqë dhe që unë i vogël 4 vjeqë. 4 vjeqë, mjetë i kesh të 3 fëmijët. Po. Vlezrit e bashortit të Afrimit emigruan Itali, do të që një farë mënyre kanë bërë përpjekje dhe kanë dalë nga situata e varfërisë. Nuk kanë qëndruar më në këtë banesë. Jo. Kjo shpia? Sa një përshkoj me vëmëndje. Pa e nuk ka asë qati, asë dysheme, nësa shikoj unë. Po. Shpia vjetër, shumë vjeqare? Shumë vjeqare, është. Shumë vjeqare. Kjo shpia e vjeri dhe e vjerës? Po, e ka emër, në emër të vjerës, është. Ndërkoj që kunetrit u larguan, po. Shkuan Itali dhe e kuptoj, kanë bërë sakrificë që të largoshin kësaj barfërie, po. Ekstreme. Kanë marrë dhe prindrit. Po, pa tjetë. Por ju s'keni mundur dot, unë nuk jam pro që shqiptare të largohen nga Shqipëria, por në përmjet atyre të ndimoni, dhe më thënë, të përpishish edhe ju të dilin nga kjo barfëri, se është e dhimshme, je 20 vjeç, burri 35 vjeç, të rinj dhe më ambje shumë keshë, fëmijet e tu rriten në këto kushte. Nuk kishim mundësi se burri im s'do që të largohet të vjen në Itali, se është edhe atje që duhet të marrësh 2000 euro shtëpinë. Atje. Pra ai nuk ka qejf të largohet jo, në emigracion. Jo, nuk do të ikin në emigracion, se ka qejf. Po. Edhe kemi qejf të rim këtu në Shqipëri. Më vjen mirë që doni të rini në Shqipëri në vendin tuaj, në shtëpinë tuaj, por po, edhe kështu nuk jetohet. Unë nuk e di, dhoma jote e gjumit, guzhina... Kjo nuk... është dhoma e gocës që flegosa kjo këtu. Kjo është guzhina këtu. Është i shtëpi private? Mes... Kurse këtu të... Këtu flëm ne, të divanet me mbjallë. Këtu fleti me burë? Këtu fleçuni. Djali? Po, i madhin. Pra, në një dhomë që ka vetëm dy krevat dhe disa robat... Po. Që janë vendosur aty stif palë dhe asgjë më shumë. Ja, këtu të kjo divan i flohu me burë, që hapet bëhe si krevat. Por me qëfar u sheheni? Ja, ashtu, me borgjën. Aktualisht punon bashorti? Punon. Irma, unë e kuptoj që është e dhimshme. Më vjen keq mua që e shikoj këtë situatë, si jeton me fëmijët dhe me bashortin, jo ti që e ke të përditshme, jeton aty, është vendi jot. Vetëm me paratë që siguron bashorti. Po, 5 lojë që merë a i ditën. Dhe qa punë e bon aty në qërmë? Mobileri. Ato 15.000 lekë janë konsumim i përditshëm i ushimeve. Po, ushqime, drita, ujti, këto. Dhe normalisht nuk mbetet asgjë më njale të themi. Fare, fare. Që të investosh për të rregulluar një shtëpi. Ju vetë nuk punoni? Unë jam pa punë, se s'kam ku të lëqunë e vogël. Nuk ka kushtë ma mbaj. Ofron qërma punë? Ofron qërma punë, po nuk kam ku të lëqunin. A ti brena qërëm jo. Dytish nuk ka larkë. Punë, duhet të vesh në divjan për shumë gjithë punosh, në përhara, në përtoka. Në bujësi? Po. Arsyeja se ti ke djalin e vogël e ke të pamundur që dalësh në punë dhe është vetëm bashorti ai që punon. Po vetëm. Ndërkohë jeni nga bashkia e vendit, keni bërë ndonjë kërkesë? Kam bërë kërkesë, më kanë thënë kur të vi ajo thotë data ose ora, kur të kemi mundësi thotë. Kështu më kanë thënë. Por trajtojeni me ndonjë ndihmë ekonomike, me diçka? Edhe ndihmën ekonomike ma prenë, se kemi kisha ndihmë sociale, ma hoqën. Që kur doni se kisha dhe burin në burg 3 vjetë. Se ka qenë në burg? Po, burin, po, ka qenë 3 vjetë në burg. Se? E futëm për një mesazh, gatua për një mesazh me shokun. Ku ka ndodhur kjo ngjarje, para sa kohësh? Nuk e mbaj mend vitin, po që kishte 3 vjet që u dënua, 4 vjet e 8 muaj me fjalë. Ka ndodhur tani afër apo shumë? Tani afër, tani afër. Tani ka dalë nga burgu, sa ka një vit që ka dalë. Ka një vit që ka dalë nga burgu dhe ka qëndruar 3 vite në burg. 3 vjet e 8 muaj. Por pse? Për çfarë u dënua? Thjesht për një mesazh. Po pse? Ma tregon ngjarjen, çfarë kishte ndodhur me afrimin? Thjesht kishte komunikuar me një mesazh me shoku për peshk me fjalë, sa kile peshk do ti dhe policia ka marrë për ndryshe me fjalë. Si për ndryshe? Për mall me fjalë. Për lëndë narkotike? Po. Por bashorti juaj është kapur me lëndë narkotike? Nuk është kapur. Nuk e kanë zënë, vetëm thjesht për një mesazh telefon. Se nuk mund të dënohet askush nëse policia zbulon një mesazh dhe aty thuhet do shkojmë për peshkim. Mund të jenë kod dhe gjëra që mund të përdorin njerëzit e botës së krimit, por nëse nuk faktohet, askush nuk të fut në burg. Nuk që e faktuar deri me, nuk që e thjesht edhe prokuroria, vetëm këtë nëzori me mesazhin në kjo.
Por shoku i ti? Shoku i ti ishte kapur, një shok ishte ka me 10 kg drog. A pra, pra. Kurse ky jo. Le të flasim që do të thotë burri juaj mos ka qenë në bashkëpunim. E, nuk e di faktikisht, me të drejtën, po që... Nëse shoku i bashortit, po. Është kapur me një sasi të madhe lënë narkotikesh, është dënuar, pa dyshim që janë bënë përgjim telefona dhe ndoshta është zbuluar që edhe bashorti juaj mund të ketë qenë në bashkëpunim me shokun e tij që është dënuar 3 vite gjysmë, sepse një njeri nuk dënohet kot, po mua vjen keq që pas ka ndodhur kjo situatë. Por ato 3 vite e 9 muaj më the. Po, e 8 muaj. E 8 muaj. Po. Që i pje 4 vite. Ti je vetëm me fëmijët? Po. Akoma më vështirë jetë sa për ty. Po. Atëherë unë veja në divjak punoja, edhe gjithë lekët që mire për shumë, ato ditë që mire, mbledhja, e aqëja burit, në burg. Ushime? Po, ushime, lek, 100.000 lek, sa mire për shumë. Po për fëmijët? Edhe për fëmijët maja, hiqja veç me fjallë për ushime. Po me që aji ishte në burg, le të themi u bërë ti buri shtëpis për të mbuluar të gjitha shpenzimet që... Po. Por atë gjithë që bërë atere, që ke sakrifikuar, unë të japë si këshill, bëj edhe sot, se ti je nevoj, dhe e ke të nevojshme të punosh. E kam të nevoj, për s'kam këtë lecunin. Kjo është e ke jenë, se atë herë e kisha vjerën të. Më mba dhe vjera qunin. Dërko asë ndim nuk e nga njerëzit e bashortit. Nga njerëzit e bashortit e nga njerëzit e mi asë ndim. Edhe pse ata e din që ti jeton po, në të kushtet të e të vështira. Po, asë ndim. Shtëpia është bërë kështu për shkak të tërmetit që ndodhi në atë kohë? Jo, jo, kështu ka rënë shtëpia vetë, ka qënë kështu. Për shkak të viteve që kanë kaluar? Po, për shkak të viteve. Ka përfunduar në këtë gjëndje? Po. E keni bërë, le të themi, keni shkuar në bashkinë e qyteti, keni kërkuar ndim, por nuk është ofruar asë një lloj ndime? Asë një lloj ndime. Do vim sot, do vim nesër, na gënjejnë. Ka ardhur në këtë studio për të kërkuar ndim? Po. Ndim të cilën unë uroj dhe shpresoj që institucionet e vendit ku ju jeni të na dëgjojnë në këto momente. Çdo kush që mund të ketë mundësi, uroj me zemër që të ndihmojnë në dashuri Irma, historinë që ti rrëfeve sot studion e mësonit pa gjurm, e sinqert në atë që ke përjetuar. Kush është mesazhi që do përsjellja? Dua që vetëm një shtëpi në shteti për kalamajt. Të fusë kokën dhe unë, si gjithë të tjerët. Këtë kërkojnë ashtë të jasë gjimë. Dhe është pa mundur të jetosh në atë fshatë? Po, atje që bje jashtë, bje brënda për shumë. Si që bje shiu për jashtë, anë futet brënda. Por fëmijët? Po dhe fëmijët. Shkojnë në shkollë? Të dy goca vetë në shkollë, quni tani o të qojnë në shkollë, në kopërsht. Quni mas vetë në shkollë farën. Se? Nuk do. E kalon shkollën? E kalon shkollën, si vjetë nuk bajti farën. Që klasë e kalon shkollën? Në klasë 6. Në klasë 6? Po. Quni në tim, ti o deta, pare në 7 vjetë, e kështë e zënë korendi, trefazori malë. Kur ka qenë? 7 vjetë. 7 vjetë, po? Po, atërë, a i me zi shpëtoj. Të mërshme. Si është sot shumë? Edhe tani, është shumë në vrikë. I kalon pasoja? Në vrikë shumë sjellë, të qëllon, të kthehet, të shanë, nuk dëgjon. E ke quar të një psikiatër, e ke vizituar? E kam quar të psikologja, po është e kotë. Nuk kam lekë që ta ndjekë që ta vizitojnë. Po, tek një mjek e ke... Nuk e kam quar. Se s'kam lekë ekonomikë që ta qojtë. Që ta qojtë a vizitojnë. Asë njerë se ke quar djalin tek mjeku që kur ishte 6 vjeç dheri mësot? E ka quar njerë vjera ime, e ka thënë që duhet të bëj një skaner, po unë s'kam lekë me zhvja që të bëj skaner, e se skaner kushton shumë. Kjo është të mërshme. Irma, nëse ti ke një problem, ka shmadhor me djalin, ti pa tjetër atë lekë du të nëzirësh nga dheu për ta vizituar të të birë. Nëse ti bërë sakrificë, dhe mos ma merë për keshë nuk të paragjikoj, por nëse ti bërë një sakrificë, kur burit të ra në burg, dhe vje punoj nga mëgjizin darkë, që ti qoj ushim dhe lek burit, dhe lë djali pa vizituar, kjo nuk është normale. Ta themë si kur ti jesh motra ime, duhet të bësh gjithë shka për atë fëmi, sepse nga jo aksident që ati i ka ndodhë në moshën 6 vjeqare, mu t'i këtë lënë pasoja gërgjatë më dha në shëndetin mendor dhe fakti që aji është agresiv, ka sjellje jo normale të një fëmije, ka braktisur shkollën në klasën e 6, kjo është shumë problem i madh për ty. Problem më i madh se shtëpia që ti nuk e, sepse të gjithë njerëzit
sot një pjesë e mirë, marrin kredi dhe blejnë një shtëpi dhe ndoshta nuk mund ta blejnë kurrë një shtëpi. Jetojnë gjithë jetën me qira. Ti mund të punosh, burri mund të punoj, mund të vini në një qytet, të merrni një shtëpi me qira dhe të vazhdoni jetën. Por problemi i madh për mua është fëmia, se sa shtëpia. Shumë e rëndësishme kjo. Këtë gjë duhet të ma thoshe që në fillim, kur unë të ftova në studio. Problemi i madh është fëmia dhe këtë duhet të ma thoshe që në fillim dhe jo shtëpia. Dhe nëse ne do bëjmë një thirrje sot nga studio e emisionit pa gjurëm, unë si Ode do ta bëjnë emër të djalit tënd, që nëse njerëzit na ndjekin, dhe më së shumti unë i bëj thirrje institucioneve të zonës nga vjen kjo 40 vjeçare Irma Sina, të marrin masa për ta ndihmuar, sepse problemi i madh që ka kjo nënë është fëmia 14 vjeçar, i cili për shkak të një aksidenti të ndodhur kur ka qenë 6 vjeç, sot ka pasoja të rënda. Në shëndetin e tij mendor dhe pa dyshim kjo nën nuk i ka bërë kur vizitë dhe nuk e di se çfarë diagnoze mund të dali djali juaj. Por mësuesët çfarë të kanë thënë? Mësuesët nuk më kanë thënë gjë. Thjesht e kam thënë një psikolog, e kam thuar te një psikologe, më ka thënë që është hiperaktiv. Nuk i ke vazhduar dos seancat? I kam vazhduar, kam thuar edhe herë tjetër, i ka thënë ajo do bësh më kështu, se kur flis ai ai lëvizte, nuk rinte në një vend me fjalë kur flis. Nuk përqendroi. Po. Humbte përqendrimin. Edhe duket më tha mua që është hiperaktiv. Është shumë i lëvizshëm. Vetëm kaq ju tha. Po, kaq. Sa herë çove te psikologu? 3-4 herë, te psikologi i shkollës. E shkollës, po. Patjetër, përderisa shteti ka mundësuar që në çdo shkollë të ketë psikolog, ajo psikologi ka për detyrë të merret me nxënësit asaj shkolle dhe pikërisht me djalin tuaj. Po. Por pse e ndërpreve këtë gjë? Sepse ato takimet që ai bënte me psikologën e shkollës do e ndihmonin shumë djalin tuaj që të përmirësohej në sjellje dhe mbi të gjitha mos të linte shkollën, por ta vazhdonte shkollën. Pse ja ndërpreve këto takime? Nuk ja ndërpreva unë, dhe ai nuk donte vetë vetëm. Edhe në shkollë nuk donte vetë. Por me anë të psikologës për ta bindur, nuk donte fare, nuk donte hiç. Nuk donte, apo ja thoshte trurit që nuk donte. Po kjo nuk do të thotë që i talësh djalin në këtë gjendje. Ndoshta psikologja e shkollës mund të gjende forma të vinte në shtëpinë tënde, të gjeni një ambient tjetër. Nuk erdhi psikologja asnjëherë në shtëpi. Ai sot kështu sillet jo mirë me ty? Po, nuk sillet mirë me mua, fare, çunin e i sjell, me gozën zihet në një herë. Ne vrikose në një herë kur i flasë për të mirë, në këshu, që mos dhe gjotë të tje, po dhe gjotë mami dhe babin që të duan shumë, ka fillua dhe cigareni me, 14 vjeqë. E pi cigare? Nuk kemi që ati bëjmë, po e pinë. Por me babajin e vetë? Edhe babajin e vetë, sonde dhe gjonë, të nesme bëm prapë si që thotë, si që do vetë, babi thotë, jo këtu, aji, prapë, nuk e bën atë që thotë babi, ose umbër. Nuk në dhe gjonë. Po shkollën e kalën? Shkollën e kalën teksualisht. Po, vetëm ka thënë që s'dua të shkoj? Nuk vetë. Sepse në nëndvjeqarja është e detyrushme? Po, e di. Për të kryer? Po, nuk do. Nuk do. Dhe qëfar ke menduar për djalin? Kështu du t'a lësh? Nuk do, që do të qojë të t'i bëj një vizit, të shikojë që ka. Shumë rëndësishme kjo që. Po, të qojë një në lush një, t'i bëj një vizit. Dhe shu Irma, unë urojë të bëhet me mira për ty, për bashortin tëndë, i cili jam e sigur që punon nga mëngjesit deri në darkë, për siguruar bukën e gojës së familjes së ti, të fëmijëve të ti, po. Më vjen shumë keq jeton në këto kushte, kaq të vështira në fshatin Çerm të Lushnjës dhe mbi të gjitha më vjen shumë por shumë keq për situatën që ke me djalin. Uroj të bëhet më e mira, uroj që ky emision të të vlej, të kesh mbështetjen dhe ndihmën e të gjithëve dhe dua ta mbyll me mesazhin që besoj do bësh thirrje dhe do kërkosh ndihmë për të të bjerë. Po. Dua ndihmën e shtetit të më ndihmojë njerëzit, po që nëse vën dorën në zemër për çunin tim. Se kam dritën e syrit. Më pikon për atë. Dhe të besoj. Të besoj plotësisht për këtë gjë, sepse janë vetën. Ne do mbetemi bashkë në kontakt. Dhe të urojmë zemër të bëhet më e mira për familjen tënde. Faleminderit. Faleminderit Irman që të pata sot në studion e emisionit pa gjurmë. Faleminderit të detajve të. Mirë dashumish me historinë e familjes Sina nga Çerma
e Lushnjës, ne kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndurat me mua deri në fund të programit. Bashkë, miru pafshim.